really good and feeling is have after win and cups play is very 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 good game. Faleminderit për urimin, ishte me të vërtet një sukses I mirë edhe një fitore e madhe, edhe unë jam I kënaqur për fitoren, por jo vetëm për fitoren, por edhe mënyrën se si ekipi luajti në ndeshje, edhe edhe sepse luajtëm kundër një kundërshtari të fortë siç ishte Goga dhe e fituan trofeun në fushën e tyre. I say before, this is first match who is start for first trophy. This is for us priority. This is championships. In the moment që jemi, Goga ka një avantaj të madh në kampionat, sepse ka pozicionin e parë dhe ka avantajin e fushës. Por me situatën pandemike që përkallon tani dhe duke qenë se luajnë pa tifozë, mendoj se nuk do të jetë një avantaj I madh dhe ekipi e tregoi që edhe në fushën e tyre mund të fitoj dhe prandaj të thash edhe më parë që jam I gëzuar edhe për lojën që treguam në këtë ndeshje sepse I luajtëm shumë mirë taktikisht dhe ishim të disiplinuar edhe ajo çka un kam thënë gjatë gjithë kësaj periudhe është që ekipit tonë duan disa kohë që të luajë së bashku që të arritë të asimilohet edhe të luftojë për parë. Need only in time. Faleminderit për urimin për trofeun. Siç e theti, ishte një ndeshje shumë e luftuar. Kundërshtari që kishim përballë nuk ishte as pak I lehtë, sepse Goga ka një ekip të mirë me lojtarë të afirmuar dhe me eksperiencë, sidomos me një kombinim lojtarësh të rinj me shumë perspektivë. Mendoj se ajo çka ne bëmë më mirë ishte vendosja taktike, sepse në krahasim me dy ndeshjet e para ndaj Gogës ne patëm një plan tjetër taktik ku në dy ndeshjet e para nuk funksionoi. Dhe në këtë ndeshje erdhëm me një plan taktik tjetër që nga fillimi I lojës, edhe besoj se kjo pak I çekuilibroi nga plani I tyre I lojës, edhe besoj se kjo pastaj edhe aton edhe për gjithë ndeshjen, sepse kur nuk të funksionojnë gjërat nga fillimi, pastaj don shumë kohë që të rifutesh në lojë. Pastaj në ato momente kur ata përpiqeshin të riktheheshin, ne ishim të bashkuar dhe kishim aq forca për të këndur përgjigjur gjatë gjithë lojës. Sa herë ata afroheshin, vinte një kosh me peshë nga çdo lojtar, domethënë që I vinte momenti dhe kjo na bëri që të ruanim dhe rezultatin në fund. Çdo ekip të tre vitet e fundit që ti përmendë është I ndryshëm në disa pjesë. Për shembull viti I kaluar kishim një miks lojtarësh të rinj me perspektivë të huaj si Bakic, ishte edhe Pelisier që është edhe si vjet. Kishim edhe një grup të mirë vendorë që luanin me kombëtarën si Usenagolli dhe Hamati. Edhe vjet ishim në vendin e parë, edhe ndeshja Kupës për shkak të disa gabimeve që mund edhe të ishin evituar, mund të ishim ne në finale për ball Gogës edhe vjet, edhe gjërat mund të kishin shkuar ndryshe, por ajo çka shkoi shkoi. Faktikisht vjet ishim në vend të parë, na u ndërpre kampionati dhe nuk na dha kupa nga federata, politikat e saj nuk kam koment për to. Por si vjet, mendoj që me afrimin edhe të rajën e të fundit, ekipi është I kompletuar dhe është I dubluar në çdo pozicion dhe lojtarët janë të aftë për të luajtur në disa pozicione. Dhe këtë e treguam edhe në ndeshjen e fundit, që ekipi ishte më kompakt dhe solid. Dhe mendoj se në vazhdim tani me këtë kohë që kemi përpara për të përgatitur për play-offin, do të mblidhemi edhe më shumë dhe besoj se mund të arrijmë një diçka pozitive që se kemi arritur me ekipet e tjera, por jo se ekipet e tjera kanë qenë më pak të afta. Thjesht disa rrethana të tjera jashtë fushë kanë ndikuar dhe kanë sjellur ato rezultate që kanë sjellur. Shpresojmë që këtë vit rezultatet të jetë ndryshe. I feel really good, you know. Ndjehem mirë sepse gjithmonë ndihesh mirë mbas një ndeshje të madhe dhe të vështirë siç ishte ajo me Gogën edhe që rezulton në diçka domethënëse se si kupa. Unë ndihem shumë mirë dhe gjithë çunë ndihem shumë mirë dhe domethënë është një fitore e madhe për ne dhe do të shohim në vazhdim.
Yeah, I believe everybody were ready for. Mendoj se ekipi është gati. Këto kohë të fundit jemi duke u lidhur mirë me njëri tjetrin në fushë dhe kemi bërë disa ndeshje të mira dhe vetëm me kalimin e kohës kjo gjë do të përmirësohet, kështu që besoj se jemi gati. I feel amazing after this. Shumë I kënaqur mbas fitores, domethënë, edhe ditën para se të luanim ndeshjen në mëngjes, kur u zgjova isha në një mendësi që duhet të bëj gjithçka për ta ndihmuar ekipin për të fituar, edhe tani mbas fitores ndihem shumë I kënaqur dhe I gëzuar. Means hard work. Gjithë punën që kemi bërë gjatë gjithë kësaj kohe dhe dedikimin që I kemi dhënë në stërvitje dhe ne bëm atë çka ishim të supozuar për të bërë dhe është thjesht puna dhe dedikimi që kemi shpalosur gjatë kërë kohë që u shpërblyen. Ky është titulli im I parë sepse është edhe viti im I parë që luaj si profesionist. It feels great. Just because jam shumë mirë sepse sidomos për mua që është viti I dytë që luaj këtë utën edhe sezonin që kaloi ne nuk arritëm ta merrnim kupën e Shqipërisë sezonin e underpre në gjys kur ne ishim në vendin e parë edhe thjesht që të kthehej ashtu edhe të lidhemi gjithë si grup edhe të arrijmë të fitojmë këtë trofe është diçka shumë e bukur dhe jam I kënaqur por gjithsesi kemi shumë punë përpara sepse objektivi jonë është që të shpallemi kampion. I always try to atë çka ti the deklaroj edhe në fush, përpiqem ta shfaq edhe në fush edhe kjo reflekton edhe në mënyrën se si luaj kur jam këtu dhe se si kam luajtur për ekipin ku ti përmendë më parë. It was really emotional. Është të vërtetë emocionuese sepse kjo ishte edhe kupa ime e parë në Shqipëri. Sepse më parë kemi fituar Superkupën me Teutën edhe kjo ishte kupa parë, por gjithsesi kemi akoma shumë për të arritur sepse kemi kampionatin përpara. Është viti im I dytë që jam te Teuta, ndiem shumë mirë në këtë ekip. Ekipi ka ecur mirë, me ecuri shumë të mira. Besoj se po të jemi gjithë bashkë, besoj se do marrim dhe kampionatin siç morëm dhe Kupën e Shqipërisë. Sa vështirë ishte përballja? Si, çdo ndeshje e vështirë është për ne, nuk duhet në ndërsu asjerë kundështari, gjithmonë jena përpjek të bëjmë të mirën, sa radhe ja arritëm dherë në fundë. Është hera parë që duajmë një ekip me profesionistë, një emocioni madhë, s'kam s'ta përshkojnë, hera I me parë që fitojnë trofe, një ekip profesionistë. Është e letë punë, shkuptohemi shumë mirë, pa ma kam nevoj për shumë punë. Shumë punë, e gjithash vullneti, atë duhet vetëm punë, dhe vetëm punë.